kam luajtur, kam filluar në ekipin e Partizanit, me trejat edhe me triturat. Ishte vetë edhe pozicioni shumë kryesor, në isha shytere, u bëra shytere kryesore, për njerë. Më thonë dhe ke Partizani. Ishte loj kolektive. Më thonë, ishte sport, dhe çuditërisht më pëlqeu shumë. Por luajtëm shumë pak, për arsye sepse unë kam pas një fatkeqësi. Babai punonte me shofer Albani. Edhe e dënua në aciacion propagandë. 8 vjetë për një fjalë. Si që po eshin atërë, që për të marë, mendimi ishte 100%, diskutohet, për të marë, për të hequr nga jo punë, të ishte shofer Albani nga të parët. Edhe i than një fjalë në tavolinë, edhe i thad, çdo enverogja, tu në tavolinën tonë, dhe më dhe i e tha për mirë. Po atëhere, çdo gjë që edhe për mirë që toj, ta ktheni në politikë. Na përzun të dyja, mua dhe motrën, ne punonim në repartë ushtarak, sepse do justifikonim një rogë atë pesorshit, në 17 vjeç. Edhe na hoqën të dyja, nga puna, nga sporti.